إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن خير الكتاب كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Pas një pushimi pak sa ma të gjatë, po vazhdojmë me këto dërse tona të ajeteve, si që keni të njore kemi komentin e libri dhe sirës qarimi për ato ngjarje të cilat do të ndodhen në ahiret, pra prej momentit këto do shqyrton, do të regon ato cilat do t'i përjeton gjdo njeri pa përjashtim, besimtar dhe jo besimtar, pri momentit të ringjalljes deri te hyrja në xhenet, lutem Allahun me na bëj prej atyre ose në xhenem, lutem Allahun me na mbrojt prej zjarmit të xhenemit. Me 24 Shaban e pas mi pas të fundit, pra ne pa unë pak sa më gjatë, jem të nën kapitulli i 8 i kapitullit të shefatit, grupet atyre cilë do të bëjnë shefat, kush do të bëjnë shefat, cilat kënë lojët e shefatit e kena përfundu, tash do të shojmë se, insha Allah, me lejët Allahot, jo sonë të nuk mund me përfundu, kush janë ata cilët, do të cilëve, do t'ju lejon Allahu Azza wa Jalla me bo shefat. Sepse dihet, qka kena pas për para ndeshët kalume për haditheve, janë cikë se shefat gjinë do t'jenë me laiket, do t'jenë, parë se gjithash pejgambert, të gjithë pejgambert, me laiket, pastaj shehidat, pastaj njerëzit të devotshëm, cilët kanë bërë vepra të mira, pastaj fëmia për prind, nëse kanë vdekë për parë, është të shumë këtë të grupe, gjithashtu edhe Kurani do të bënë shefat, për atë i cili e lexon edhe punon me ato që ka lexu. Do të shohim detajet insha Allah kur të vjen koha në këtë pikë, e gjithashtu do të cekim edhe disa pika të cilat janë për hap që do të bëjnë shefat mirë, por nuk kanë bazë. Sa i përket prej pejgamberëve, pra fillojmë, edhe dihet pra Muhamedi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, edhe pejgambertit me leje të Allahut do të bëjnë shefat. Për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam kena fol gjerë e gjatë për para se do të bën shefat, bilat shefatin më të madh, kur të gjithë njerëzit në atë llahtari, në atë tmerr, në atë frikë, do të shkojmë prej pejgamberi deri te pejgamberi, pasi pritet 50,000 vjet, edhe njerëzit e mirë prej ati grupit të gjithë njerëzve, të gjitha umeteve, do të thojnë, po të shkojmë të kërkojmë dikon të tashohim që le të bën shefat për neve, edhe fillojmë prej Ademit a.s. edhe nuk e pranon edhe në këtë hadith, pastaj shkojnë të Nuhit, të Ibrahimit, të Musa, të Isa, asnjë nuk pranon, edhe i numrojnë, i tregojnë shkaqet të cilat i pengojnë për me bo këtë shefatul udhma, shefatin për me marrë kë shefat, për me fillu me marrë logari. Para me ndohë se aq të merë është, aq frigo është, aq ko e zgjatë kalonë, sa që ne zitojnë aman, gjenem, gjenem, a nuk e dy se marrë dur gjenemi. Sepse kena thonë, gjdo hapi cili pason është maj vështirë, maj ronë se ajë përpashme. Por njerëzit nuk e din. Vetëm se letë përfundon kjo pritje këto aman, letë saktuot, a gjenet, a gjenem, veç letë përfundoj me këto. Kjo është e me kamë në Mahmud, për cilën a bojmë doa,
për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam pas çdo ezane, edhe kjo i takon Muhammedit alajhi wasallam vend i lavdruar, të cilit Allah azza wa jall ja ka garantu Muhammedit, edhe ja ka premtu Muhammedit sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Edhe pastaj ka edhe shefate tjera të ti, kuptohet e kanë lyp duan e ti sahabet edhe duke qenë në jetë, e gjithashtu me letë Allahut të gjithë muslimant umetit e ti do të kërkojnë dërmesim shefat të Muhammed alayhi salatu wasalam edhe pas ringjalljes. Pra këtu i kena tregu këtu hadithe, e vazhdojmë me pikën tjetër, pejgambert tjerë për Muhammedin alayhi salatu wasalam umur vesh, ka shumë argumente të bollshme se ai do të bën shefat, do të ndërmeson. Po për pejgambert tjerë gjithashtu edhe për këtë ka argumente të shumta, hadithe sahia të vërteta. Në prej tyre është hadithin nga i gjatë, e kena pas këtë hadith, Ebu Sejd el-Khudriu radiallahu anë, të cilin transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Hadith fillon me pyetjet pejgamberit alayhi salatu wasalam, ju drejtohet sahabeve, çka mendoni, a keni ju vështërsi me e pa diellin kur nuk ka vranësira, kur është nxehtësi në mes ditë? Ka thonë, jo ja Resulallah. A keni vështërsi me e pa hanën kur është hana e plot, nuk ka vranësira në qiell, edhe ndriçon hana? A keni vështërsi? Jo. Në realitet kjo pyetje ka pasu pas pyetjes së sahabeve, cilët ja kanë drejtu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a kena me e pa Allahun ditën e gjykimit? E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pyet, a keni vështërsi me e pa diellin kur nuk ka vranësira? A keni vështërsi me e pa hanën kur është hana e plot? Bedër? Jo, nuk kemi rësullat. Ashtu pra do të shenë edhe besimtarët do të shohin Allahun fuqi plot, e lusim që me na bo prej tyre. Se kjo është kënaqësia më e madhe. Hala shtes, do t'i pyetë Allah, a do një hala shpërblim ma të madhë se qka i keni në gjenet, a ka hala diçka ma mira? U kënaqëm na këto, po ka hala diçka ma mirë. Edhe ju shfaqet Allah edhe e shohin Allah. Kjo është hala, kënaqësia më e madhe se ai përjetim, qka i gëzojnë të mirat në gjenet, gjenet lit. E lusë Allah që më bo dhe prej atyre cilët e shohin Allah në zëve gjenet. E ka fundi hadithit, thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, fejekulu Allah azza wa jall, këtë hadith do të kemë edhe të dileve, insha Allah, se që Allah ju flet njerëzve ditën e gjykimit. Këto, se Imam Buhariu kena thonë, ka ndodhë shumë që në të njëjtin hadith në disa kapituj me regjistru. Mirë po, në asni kapitull nuk është verzioni i njëjtë. Në një kapitull diçka len, pa e regjistru, kapitull tjetër e regjistru në diçka jek, e ka kapitull kur krejt komplet. Edhe këtë hadith komplet, në fund kitab të uhid, aty krejt fund e kalon, në Buhariu. Allahu Ekber. Ai libri të uhidit të shumë me rëndësi. Qëka kemi na të dileve, komentimin e ti. Edhe Allah do t'ju thotë, shefaat el melaike, kam bo shefaat melaiket, o shefaat nebijun, tu tash po argument është kjo fjallë, për këtë shkak po përmendëm këtë hadith, kam bo shefaat pejgamberët, hadithon Buhari Muslim, o shefaat mu'minun, besimtarët bënën shefaat, ndërmjetësun, o le mjëpka illa erhamur rahimin, nuk met askush për me bo shefaat ndërmjetësim, përveç mëshiruzit gjithë mëshiruzve, Allah për vetën e vetë për thëtë. Dhe jakë bidu, kapë dhe temin e nërë, e merë një grusht, me dorën e ti, që ishtë dakon në artë madhërisë ti, nuk e dim qëfar është, që isho grusht i ti, që isho dore e ti, për këto jonë, kapja e ti përmendet edhe në ajete edhe në hadithe. Ashtu që ishtë vinë, në ajete hadithe për shkrimet e Allahot, ashtu na i përshkrujmë. Pa shtu, pa hjek, pa komentu, pa i drejtë. Alikum selam. Nuk i takon besimtarit
me bo komentime. Ka thonë kështu, ka desh kështu me thonë. E ka thonë këtë fjallë e ka përdorë, ka me ndu kështu. E u dhu billa. Qysh nuk frikson kjo shpifje madhë është. E u dhu billa, ta shvjen pyytja, as ka ditë Allah me marë atë fjallë. Ka përmen dorën e ti, jo thot e ka për qëllim fuqi. Ka more veshti. Kjo feja talja është. Me fuat diçka tjetër e me mendu diçka tjetër. Qysh me marë veshti, na s'ka ka mendu. Ska logik. Ashtu që ka, cilën fjale ka përdor, për që ato e ka fjale. Por forma, për shkakt formës, disa djetarë jonë ik, mos mi përgjasu krijesave. Por kjo nuk është arsuetim për atë gabim shumë për mas ka kam bo. Nuk është arsuetim, se Allah e din, cilën fjale përdor, edhe cilën fjale përdor Muhammedi a.s. cili i ka ditë të gjitha dialektet gjuhës arabe. Nuk ka pas njerë, as ka me pas njerë i cili ka ditë mami gjuhën arabe. Hiç nuk ndodhë. Krejta ta pëtë mëdhej që ka në konë, s'ka mujtë me afru Muhammedit a.s. Dhe pëse s'ka qenë pëtë, se kam thonë kjo është pëtë, nuk është pëtë, por gjuhën arabe ka ditë mas mirti gjitha dialekte, gjitha fiseve të arabe. Dhe pëse ka qenë kurish, po i ka ditë edhe dialektet e fiseve tjera. E kjo njeri i këtilë, me shpreje elokvente, kësë po din me përdur ndo një fjallë, e po e përdur diska tjetër, ose po don, halo ma keqë, po me ndon për diska tjetër, po përdur diska një tjetër fjallë këtu. Kapt, e kap, një kap i Allah, me grushtin e ti, e kap, me dorën e ti, dhe nëzirë për i gjehnimit. Po nuk gudzojmë asë jo me thonë, pas me mendu, se i përgjason dorë Allah të azë vëgjelë, dorës njeri jotë. Allahu alem, asë nuk gudzoj me që u mendjen, me mendu qysh është. Lej se kemi të lishej unë, si kur Allah askush nuk është. Allah askujt nuk i përngjën, askush edhe asgjo si përngjën Allah. Ski, kur nuk dit qysh me krasu, qysh, zdin. Kur dënë diqka me paraftyru, krahason me diqka. Më të kur nuk din, nuk hi mjetë krahasus. Qysh e krahason, nuk din qysh me krahason. Edhe e lërë, ashtu që është ka ardhë ajeti, ashtu që është ka ardhë hadithi sahih. Sikur në këtë rast. Edhe pastaj, fe juhrigj minha kaumen, lem ja amelu khajren katë. Edhe do t'i nëzirë prej atyit, disa njerës, cilë kur s'kam bo, vepra të mira. Kad a adu, hume ma, e jom bo, si që mjure. Në që mjërë që është i zi? Gaca, kur shkymët gaca, botë që mjërë. Qashtu edhe këta ja. E vazhdo nështë hadithi, pastaj këta do të thonë përshka këpa me së ftyrës e zishë kanë krejtë, gjenet litë do t'i qujnë këta e gjehenemi unë, gjehenemi li. Edhe ka transmitimi së ju qëkrunë. Thonë, o Allah, pastrona prej kësajna. Edhe Allah i qëtë nehrul haja në lumin e jetës. Ilan i pastron edhe vizlojnë si kur margaritare, masani. Thonë, të mëronë që të kanë hinë në gjendet. Po ta ma përpara. Allahu Ekber. Ka transmitime, ndryshme të këti hadithi, ata të cilët kanë thonë la ilahe illallah me inzir edhe ata inzir edhe i fut në gjennet. Ka tjetër transmitim gjithashtu nga Ebu Sejt el Khudriju thot një prej tabinve Salih ibn Ebi Tarif rahimehullah kultu li Ebi Sejt el Khudri e seme e të Resul Allah sallallahu alaihi wasallam jakul fi hadhi l'aje rubbe ma jeweddu lëdhine keferu dhe u kanu muslimin. Shumë shpejt ka me ardhë koha që jo besimtarët ka me thonë ah të mjertë na të shimkon musliman. Ah të mjertë na të shimkon dynjama e musliman. Ajeti. Edhe po i thotë kë Salih
rahmullah. Çfarë pyet kur ti kthyr, sidomos pyetja sahabeve. Nuk ka pyetje, hajt veç të pyes diçka. Po pyetje me kuptim praktik. Qysh të punoj, qysh të fitoj xhenetin, qysh të shpëtoj prej xhenemit, qysh të largona prej harameve, qysh të punoj farzet. Krejt nga ana praktike kanë pyetjet, gjitha pyetjet. Nuk ka për havoja diçka ma vonë që kanë pyet. Ma vonë kanë dalë. Të na hala lloj lloj pyetje, a ka më bëu kështu, a ka më pa këtu, a ka çka po, çka është më rëndë, çka po të intereson. Çu çka të intereson për çato pyet. Kam pyetje me Muhammed, çu është më fon han. Kur shkon han therrëm të kallzoj. Çka po, çka ka rëndësi çu është më fal. A ki më shkua? Kur të mrin atje, pyetëm e të kallzoj. Si ka dhon përgjigje. Edhe ky po i thot. A ke ndëgju diçka prej pejgamberit alayhis salam për këtë ajet? A ka fol diçka për këtë ajet? A ka komentu pejgamberi alayhis salam me hadith këtë ajet? Cili ka jeti? Së shpejti jo besimtar do të thonë, ah të mirë na të kishim qenë musliman. Ka thonë po, e kam ndëgju se ka thonë. Jo hrigjullahu nasi minel mu'minine minel nar, ba adema je e khudhe nakmatehu minhum. Allah azze o gjithë do t'i nxjerrë njerëzit prej besimtarët, prej, po kuptohet, prej zjarëmit, qyrë besimtarët në zjarë, besimtarë më katarë. Dere sa Allahu hakmirët. Pra, jo hakmarje se me nxjerrë hakun, mirë po, për ato se që ka kanë meritu varsish prej mëkateve. Ndodhë diket, që ka kena thonë, e kema jetin, inë Allah e la ja gëfiru a ju shekebi, o ja gëfiru ma du në dharike, li me njëshe, Allah me të vërtet, nuk e falë shirkun, e përveç shirkut mëkate tjera kujna do një falë, kujna do nuk një falë. Orë të fjale për ata cilë vdesin me mëkate shirkut edhe mëkate tjera, vdesin pa të ube. Nëse bon të ube gjatë jetës, të gjitha mëkatet falin, por orë fjale për ata cilë vdesin pa bo të ube. Pra mund do dhja fali hynë në gjenet, pa hynë në gjenet. Mi po këtu tash në këtë hadith, orë fjale për ata cilë hynë në gjenet. Allah e din kujna ja falë, pse ja falë, dhe Allah e din kujna nuk ja falë, pse nuk ja falë. Edhe këta tash kujna që ka falë Allahu, e i fut në gjenem, dhe i rëso do në Allahu për me pagu ato mëkatet veta, ri në gjenem, pasaj Allahu azze o gjenë i nëzjen. Mirë po kur, i nëzjen parës që ka fut. E në një moment, ata mushikët kanë me thonë, lema edhe khalihumullohu nar me al mushikin, kur i futa Allah në zjarë me mushikët, kalin mushikun, ata do të thonë mushikët. E lejë se kuntum tez umune, fit dunja, ennekum eulia ju a nuk mendoj shit, a nuk thëshin dunja, se ne jemi dashamir të Allah, se jemi besimtarna. Themalekum me anafin nar, e pse atër jeni me neve në gjenem? Ka transmitime, ju a nuk ishit cilë të bëjshit i badet, pëse tash me neve në gjehenem? Transmitimi tjetër, a nuk ishit ju cilë të thojshit, la ila ila la në dynja, pëse neve me neve në gjehenem? Krej këto jonë hadithet cilat jonë regjistru. Edhe i ka cek, i bën këthirë në tefsirën e ti. Fe idha sami Allahu dhali ke minhum, kur i ndëgjon këto fjole Allah prej atyre prej mushrikve, edhe në fishefa'a, jep lje për me bu shefat. Ka transmitim tjetër, gadi be gadi be në shediden, hidhrot me një dhrim të madhë Allahu, subhanu wa ta'ala. Edhe, fe te shfa'u lehum el melaike o nebijun. Do të bëjnë shefat melaiket edhe pejgamberet. Pra edhe këtu në këtë hadith po përmendën pejgamberët se do të bëjnë shefat. Hatta ju khrigju bi idhnillah, dhe sa të dalin me lejet e Allahot. Felemma u khrigju kalu kur të dalin, do të thonë mushrekt, kur dalin tash besimtart. Se ju thamë, tash ka ju thamë, që ju shëtojshit la ila ila Allah, boshit i batet, i në konë besimtar, e që ju shme neve tash gjenem, Allah i të din këto fjallë, hidhrot edhe i nëzjerë, jep leje për me bërë shefat, edhe pa mi fundit Allah bon, shefat, edhe pasaj kur të shojnë këto që kanë dodi, mushrekt që ka thonë, ja lejtena kuna mithlehum,
فتدركنا شفاعه ميتنا كشمسين سوغر اتا نا كشكوب اذا نيب شفاعته فنخرج من النار اذا تكشمدون بري جهنمت فذلك قول الله تعالى ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين كيوش تاي بطو تاش بيغامير اسلام نهديد بيو تيغون كت كوبتيم اكو آياتي së shpejti do të thonë jo besimtarët aftë mirët na të kishme qenë edhe na muslima. Feju se mune el gjehenemi jun, do të thirën ata gjehenemli, min e gjli se wadi fi u gjuhim, përshka këtë qymyr zi, zi bot njeri kur digjet, zi, gjurë zez prej qymyr, prej djekët, s'ka ka posë në për ftyra, feju ku ulun, rabbena, اذهب عنا هذا الاسم او الله او زوت يل لارغيكت امر براي نيفه سيو شكرون اذا يثراسين جنم جنم جنت ليت كور هين اذا كان جنت شير اردن جهنم ليت سي شوين كريت سي سي شمير اذا بونو كبتو تاش براي كساينا او الله لارغيكت امر دوتو كي امر اذا i qujnë edhe shkruhet, është shkruhet. Edhe pastaj, fe ju këtë selune fi nehri fil gjenne, fe ju dheb dhari ke minu. Do të lohen në një lumë në gjennet, pra lumë i jetës, është transmitim të tërë që u shequnë Allah, edhe do të largohet kjo e zes prej ftyrave të tyre. Ose me kuptimin e njëjtë e ka, i bën këthire cik, a jeti, ole u tëra idhë vukifu ale nërë, فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين او تي محمد او مي باتي كتا كوكو مي باتي بسيمتار كور تشيتن اذا تشندروين para zjarrimit xhehenemit do ta shohin se ku kanë mëshku çka thon ju kjo tash përpara ajeti ke kur janë mbrana xhehenem idhë vukifu ale nërë, kur qëndrojë të arqitën, në gjehënëm, dhe kalu edhe do të thonë, ja lejtena, lejtena, të mirtëna, të mirtë. Në rëddu, po të kishmi këthy, të ishmi këthy, ola nuk edhe dhe bibi ajati rabbina, e mos të kishmi përgjënjështu, mos të përgjënjështujmë të këthejhemi, edhe njëherë më bu dënjoja tash, të këthejhemi, e mos të përgjënjështrujmë ajetet e Zotit tonë. Pra me i besu ajetet, unë e kune me në mu'minin edhe të ishme bo prej mu'minve, prej besimtarve. Ka shumë raste, shumë herë, jo besimtarët do të malkojnë vetën e tyre pëse s'kam besu, mëkatarët do të malkojnë vetën e tyre pëse i kam bo mëkatët. Besimtarët do të jo me malku, me marak, pëse s'kam bo ma shumë. Ka shumë raste, kur është se qka po u paguika për një sejtë, qka po fiton njeriu për një abdes, me qka shpërblet për një ditë agjerim. Ah, të kisha agjeru ma shumë, të kisha bu ma shumë namaz, të kisha marë ma shumë abdes, të kisha dhonë ma shumë, të kisha këqyrë ma shumë prind, të kisha bu këto, të kisha krejt tonat, ku ka se vape. Ata si të kam bu më kate i mire, ma konë vetën. Pse i kom bo? Aj që s'ka besu, i mirë une pse s'kom besu. Pse më konë jo besimtarë. Pra, të gjitha këto hadithe, dhe ka shumë hadithe tjera, na pojnë me dije se pa kur farë dyshimit që pejgambert të gjithë pa përjashtim do të bojnë shefat, do të ndërmetsojnë ditën e gjykimit. Grupi tjetër, kategoria tjetër, cilë do të bojnë, pra e treta, i parke Muhammed a.s., e dyta, krejt pejgambert, e treta, me lajket. Po të gjithë, ose askush nuk mundet me bo, ka kena thonë, dy kushte për me dërmesu. Leja Allahot mi dhonë ati, që me bo, ndërmesi me bo shefat, edhe dyta me konë Allah i kënaqën me ato cilit për i bot shefati. Se mushrikut nuk i bot shefat, nuk bot dua për ato. Thot për i gamën e sasëlam, e vizitoha varën në nësë tim, muslim është cajnë muslim hadithi, Gjibrili
O, Muhammed, Allah po të lejonë me vizitu, por mos gabo me bo dua. Se për mushrik nuk bo dua. Pra nonë ka pas mushrike. Gjithashtu edhe babë. Të dy t'i konë zionë gjeni. Edhe pësë është pejgamber, edhe pësë është ma i dashur Allahut, mirë po në ato momente nuk ka njohësi, nuk ka afërsi, nuk ka kush mushrikun e nxjerrë prej gjehenimit. Absolutisht kur kush nuk ka. E kena pas, shefatin e gjashtë ishte që do të bën pejgamberi sa selam për azjen e ti, për me ju lehtësu, për Ebu Talibin, jo me dalë prej gjehenimit, për me ju lehtësu dënime. Dhe qëfar dënimi kishte me pasaj, do t'i vishin ato lapqinat zjarëmit në gjehenem, Allah në rujtë, edhe të ka me vlu krytë, si kur ka paku në gjybimit kur vlon uji e qënë, që ashtu ka paku ka me uqu prej temperaturës e gjenimit. Maj lehti krypt, kjo është maj lehti, para me ndonë tjertë. E, prej atyre cilë pa dyshim do t'i Allahu i knaqën me ta dhe do t'i jep leje, jonë me laike. Edhe me laike pra do t'bëjt ndërmjetësim kur t'ju jep Allahu fuqi plot. Pasi që këto e ka cek pak disa fjalë shkurt se çka janë me laiket, janë krijesa të cilat Allah i ka kriju prej drite. I ka kriju për me i bo ibadet Allahut, të cilat krijesa nuk din me a kthy urdhrin Allahut azza wa xhel, vetëm bojnë ibadet. Disa me laike i kanë emrat, na ka tregu Allahu përmes ajeteve dhe, ose përmes haditheve, e shumicës dërmuese nuk na e ka treguar emrat. Kanë me detyra, me obligime të ndryshme, lloj-llojshme. Ato të cilat e mbajnë arshin, neve që ka na intereson, që ka është më rëndësi për neve, edhe e bajnë arshin Allahut, edhe e bajnë duaj si kvar për neve. O Allah, falju atyne. Nuk Sure Gafir, është fillimi kapitullit. Pa ndërprej bojnë dua për ne, me paramendo. Ato me lajke madhështore, të cilat, vetëm Allah e dinë se, so janë të mëdhaja. Po vetëm për në tregon, për i gamirën sa sëram, prej tullit veshët, dhe të supja, so 700 vjetë me hecë. Jo se kanë këtë formë, si të njeriut, Allah alin qëfar forme kanë, nuk e di. Mirë po, kjo pjesë e trupit tonë, prej krahut deri te tuli veshit. Është një pjesë e vogël krahasim me krejt trupin, apo? Kjo krejt një pjesë e vogël. Pjesa më e madhe hala është poshtë. Qashtu edhe një pjesë e vogël e trupit këtyre me lajkeve është sa 700 vjet me ecë. Nëse marrim, ka disa dietarë thonë me marr kali sa mesatarisht nga, po nëse marrim njeriu 6 km në orë mesatarisht ecë, erën se 4, 144 km vrana ditës. Ta shtu logaritet, jo me hungër, e me pi, e me flejt, po 24 orë, pa ndërprerë. Herë 365, ose 350 me hanë, herë 700, që so kilometra po delë. Me mija kilometra, vetë një pjesë e vogël. Po krejt trupi, e para me unë tash, këto krijesa madhështore të Allah, mu ka rëbinë se atë jonë matë afërta me Allah, bojnë dua dhe istikvar për neve. Dhe thotë, o Allah futin gjennet. O Allah falju atyre. Falju familjeve tyre. Allahu Ekber. Qëfar ndere, qysh po në nderon, po në respekton Allah më neve. Sa është numër i tyre? Allahu alem. O ma ja alemu gjunude rabike illahu. Nuk i dinë numërin e ushtarve, me laikeve, të zotit tonë, vetëm se ajë. Thotë pejgamberi Ali Shratu Salam, në cilën e dunjasë, mërtet, Bejtul Ma'mur, qilë në shtatë. Kur është Bejtul Ma'mur, është, si me thonë, me bo, me urdzu, me ra poshtë, ta mënë miqave bjenë. Qatë forme ka? Poshtë bojnë njerëzit i badet, ne të bojnë me lajket i badet. Nuk ka, të thotë në qilë, pejgamberi sa sëra, ka të rgjisht të hapsirë, vetëm se një me lajke është, ose në ruku, ose në sejzë, ose në kjamë. Qëto këti karakteristika jonë ma me pozitë trupit në namaz. Kjami, kur je i me frikë respekt, me për ullje,
maksimale je para Allahut kur jenë ruku ose në sejdë. Pra, ose një gisht, një melaike, një melaqe këtu, një gisht larg, melaqe tjetër. Nëse sosh një gisht, dy. Nëse sosh dy, tre, nëse sosh tre, katër. Pes, ja, s'ka pes. Pas qare, derin katër, me kur menë melaqe tjetër. Qa të bojnë një batet Allah. Qa të bejtul më amur, gjdo dit hinë 70,000 melaike. Kur të kryët e dita, dalin më kur nuk dhejnë, hinë 70,000 treja. Gjdo dit ka 70,000. So është në humre Allah më alem. Prej kur e ka kryu Allah, gjdo dit ka 70,000 Allah më alem. E këto melaike, të cilat Allahu i ka kryu për me i bo i badet, edhe i ka kryu prej dritës, sepse Allah thot, khalaqtul melaike të minë nu, min nur, wa khulika al-janu min marj min nar, wa khulika adem mimma wasafa lekum. Muslimi transmeton, khulikat il melaike min nur, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, melaiket jon kriju prej dritës, wa khulika al-jan min marj min nar, prej zjarmit, cilin dezet është kriju gjinin, ndërso ademi është kriju prej asoj që ju ka përshkru Allahu juve. Muslimi transmeton këtë hadith. Prej këtyre tri krijesave, prej njerëzve, ka cilë të bojnë mirë edhe cilë të bojnë keqë, ka cilë të besojnë Allah, cilë të rruna Zotë e mohojnë Allah. Gjithashtu prej gjenve ka musliman edhe jo musliman. Gjen, jo musliman janë shejtan. Nuk është gjdo gjenë shejtan. Gjini musliman nuk është shejtan. Gjini qafir është shejtan. Wa idh kulna lil melaiketi zgjudu li Adem, fëse gjedu illa iblis, kane min el gjenë. Fëfëse ka në emri Rabbin. Kër i thamë me lajkeve, bëni sejzde ademit, të gjithë thamë me lajkeve, bëni sejzde me përjashtim iblisit, a i ishte prej gjinve, prej lojt të gjinve. Edhe e kundërshtoj urdhrin e Allahut fuqiplot. E këtu me lajke, të cilat thamë, nuk i dim se qëfar forme kanë. Vetëm e dim që shënë kratë, që sa palë, Allahu alem, Allahu alem. Për Gjibril ka lëzën, për i ganë sëmë, 600 partë. Për tiret, Allahu alem. Allahu për thot, Elhamdulillahi, fatiri semavati vel ardh, gjailil me laiketi rusulen, uli e gjnihatin, methna, vë thulathe, vë rubaa, jezidu fil khalki ma jesha. Allahu ekber. Hamd Allahut, i cili ka formsu, i ka kriju qit edhe tokën, i cili ka bo me laiket të dërguar të ti me dykra, me tre, me katër, dhe Allahu shton prej krijesave të ti qka donë. Ose që ka thonë me laiket për vetën e tyre, o ma minna illa lehu me kamun ma alum, nuk ka prej neve, Surës Safat, vetëm se ai, ose ajo me laqe, e ka vendin e njohër. Pra, qëfar detyre, qëfar punë ka me kry, e ka të njohër. E prej gjitha me laikeve, pa dyshim se ma e madhe është, Gjibril është ma e madhe. Për cilën thotë Allah fuqiplot në Kur'an, inne u lëkavlu Resulin Kerim, me të vërtet e është fjala e pejgamberit të bekum, dhe i kuvëtin, pra për Gjibrilin, Kur'anin, se Kur'anin, prej Allahot, ja ka shpad, ja ka pru fjallë të Allahot, Gjibrilin Muhammedit a.s. Dhe i kuvëtin, inde dhe lashri me kin, i cilë është shumë i fuqishëm, ka shumë fuqi, që e kuvët, nuk po thot jetë dorë, kuve po thot. Allah thot për dorën e ti jedani, të dy durët se kur. Kanë ardhë në Medine, në fillim, shumë të varfën e okon, Muhammed A.S. dhe në sahabet. Shumë të varfën e okon. Edhe jahudit kanë thonë që dora e Allahot, Zotit tyre, është e shtërngume. Së po kanë, bel jedani me mëzutë të tanë,
përkundër që thash jetan, të dy durë thot janë të hapura, po na kallëzon me këtë jetë, po ja përgjigje, edhe i mallkon ata dhe e përgjigje jep se dy durë i ka Allah. Të dy durët janë të hapura te Allah. Po ju nuk e merrni vesh kujna, pse dikujna jep ma tepër risk, pse dikujna janal, e ma voni a jep, ose hiq nuk jep ma voni. Pse dikujna jep ma voni a merë, dikujna si jep ma voni jep, dikujna jep edhe kur si a merë, gjithë mund ka, dikujna as nuk jep, fillim as fund. Allah punon, el hakim është i urt, me urtësi punon Allah. A e dim pse? Edhe, e sharit maturitit, qka thojnë? Fuqia, jo dora fuqia. Po që e tash fuqia? Së po thot, dora, ka dorë, dorë ka Gjibrili. Dhe i kuvëtin, ka shumë fuqi, po thot, nuk po thot dorë. A për kuptonin? Po thot, e për dorë fjallin, e për kthejnë fuqi. E për dorë fjallin dorë, për e ka për qëllim, se që shme thunë Allah dorë. Unë s'po thamë marone, a jeti, fjallat Allah, të Allah përdo të për vetë, unë s'po thamë. Po më shumë stumës nëse thamë une, unë s'po thamë, Allah përdo, për vetën e ti. Ejo ka për qëllim fuqi. E pse tash pros me përdojrë qatë njëtën formë, me thonë fuqi për Gjibrilin, kuve, po e përdojrë fjallin fuqi. Dhe i kuvetin. Edhe është emin, i besushëm, pra me besnikrit plot, qka i shpad Allahu, që ashtu me besnikrit të plot, ja shpad, ja zbret, Muhammedit a.s. E ka pyt, pejgamberin a.s. Gjibrili, edhe po i thot, ma te u dune ehle bedrin fikum, qëfar pozite kanë të kjo ata cilët kanë luftu në Bedër? O Muhammed, Gjibril për e pyrët. Po thot, min avdalil muslimin, muslimën më të mirë që ata jo ku. Soj ka po, se e dini krej sahabës kanë marë pjesë në Bedër. As vetë Muhammed e sëmë se ka pas për njetë me luftu. Ka shku për me apri rrugën, karvanë që ishe dini të Ebu Sufjanit, edhe me marë atë plaqë, atë galbë të karvanit. Por Allah ka deshtë më bo lufta. Për shkak që në kohën krejtë, shumë sahabe kishin arë, por s'ka në arë. Dhe kanë me duke për të tërçka, dhe si ka thirë, si ka marë për i gamës. 314, 315, ose 317. Bërë saksisht nuk dhjetë, një prej këty në 3. Ose në kohën 314 vetë, ose 315, ose 317. E qysh jo në kohën atë të jo, ma musliman ma të mirë se atë jo. E po i thot Gjibrili masanej, se dim se edhe Allah thot njerë 3.000, pas e këtë 5.000 me lajke ka dërgu, edhe thojnë disa djetar e vetë me abeten histori krejt njerëzimit ku në mënyrë aktive me armë ndorë kanë luftu me lajke. As parë nuk kanë dohtë me asni pejgamber, pas betejat tjera të ma vërshme të Muhammed a.s. Vetëm në Bedër, mi dhonë, për kraje, mi dhonë vullnet po, po me armë ndorë, formë të njëriut. Thot, Abasi, miqja pejgamberit të Islam, edhe një Abdullah ibn Mesudi ka qenë i shkurt, i holl, i dopt, me kumë të shtremta, edhe pa Abasi u konë, i zote, i madhë, i pashëm shumë u konë, po e kapë edhe, thot e nëzohë në Arabë. Ja Resulullah, miqën tonë, bagi, që miqën tonë ta pruna. Mushrik, ja, Abdullah Budis, mushrik të me në zonë rëpë. Me laqja u kone cila e ka në zonë rëpë. Thot Abbas, mësën e valloj, njeri ma të bukur që, pa hiq flok, njeri ma të bukur s'kom pa. O mi gjem, me laqja u kone. Edhe ku kam pa, mushrik cilët kanë vdik, edhe fikulli benan, në majt gishtave, nëse ka për sigur, kur nxen rryma, kur të myt rryma se keni pa, ka zë në atë pjesë trupit ku e kanë zonë rryma. Sikur djegje. E qashtu se shpatat e menaqeve, prej zjarit, ku kanë godit, zë si me i djegje. Edhe kanë dit. A ka zë në qafë, ose majtë gjithëve po, që to menaqe e kanë myt. Nuk ka zë, këto sahabja e kanë myt. Qështu e kanë dit. Kanë marrë vesh.
edhe po i thot pra Gjibrili, o ke dhali kemin men shehide bedren min el melaike, gjithashtu pre melaiket ma të mira, jonë kun ato cilat kanë marrë pjesë në betër. Allah i ka që melaiket ma të mira, cilat kanë marrë pjesë në betejen e bedrit. Melaiket të gjitha pa përjashtim, ju se bihun lejle vë nëher, la jefturun. Nuk lodhën, nuk mërzitën, dit e natë, bojnë të sbih, bojnë dhikër Allah. Edhe, për ato që ka thamë, cilat e bojnë arshin, Allah për thot, e ledhine jahmilune el arshe vë men haulu, u sebbihune bi hamdi rabbihim, vë i uminune bih, ato të cilat e mbojnë arshin, edhe ato cilat janë rreth tyre, jo vetëm ato me lajke, Allah alem e jonë 4 a 8, po Allah alem e ofër vërtit së është jonë 8. Dhe pëso ka mendime, 4 jonë tash, pas rinjallis, pas ta jonë 8, cilat e mbojnë arshin. Allah alem e saktur se edhe tash jonë 8. Kryesore, së është me rëndësi, me lajke cilat e mbojnë arshin. Edhe, vëmen, haulehu, edhe ato me lajke tira cilat nuk e mbojnë, po aty për rreth jonë. Afër aty janë. Ju se bihun e bihamdi rabbim, të sbihi bojnë Allahot edhe hamdi bojnë Allahot. Vë ju uminu në bi edhe besojnë Allah, edhe tash ka bojnë. Vë ju stagëfiru në li ledhine amenu, edhe bojnë istikfa për ata që të kanë besu në tokë, për njerëzit. Ska thonë, Rabbena, vë se te kulle shejgir rahmeten, o Allah, i ki përfshi, i ki ka plu me rahmetit tonë gjithë shka. Rahmeti jonë është i jëtë është shumë i gjonë. Gjithka e përthekon rahmeti jëtë. Wa ilmen edhe me dituri, edhe me ilmë. Fagëfir li ledhine tabu, o të bëhu se bilek, falje o atyre cilë kanë bo të ube, edhe ndjekun rrugën të ndë. Wa kihim adhabe gjehim, Allahumma amin, edhe imbroni rrumë prej zjarëve dënimit të gjehnemit. Rabbena, o Zotë yun, u edhiluhum gjennati adën, futi në gjennetet e adnit, e leti u atëhum të zinja ku premtu atyre, o men sëleha min abahim u ezvajim u dhurriyatim, dhe të cilët janë të mirë, kanë veprat mira, prej babalarët të tyre, grabët të tyre, edhe pasarzve të tyre. Innek entel azizul hakim. Ti e plot fuqishme edhe el hakim ti e i urt. Edhe mbojnë arshin, edhe bojnë këtë dua. Vazhdimisht pa ndërprerë, para mendo. Edhe të zbi bojnë për vete, edhe hamd. Subhanallahu bihamdi, subhanallahu bihamdi, subhanallahu elhamdulla. Pa ndërprerë, edhe bojnë, Allahum i këfir lehum, falio atyne. E ledhine tabu, o tebe u se bilek, cilë kanë bo të ube edhe eci në rrugën, e pasojnë rrugën tonë. Edhe me lajket të cilat thamë, nuk din me e këthy urdhën Allahut, nuk din me thonë jo, nuk din me kundërshtu, redhimisht ty në jepë Allahu lepër me bo shefat, sepse Allah është i knaqën me ta, wala jeshfeune illa limenir të dha, për konë bojnë, edhe nuk bojnë shefatë, vetëm se për ata me cilët Allah është i knaqën, sepse, o kem mim melekin, fis se mavati, la tukni shefatum shejan, illa mim ba'di en je edhen Allah, limen jesha, o jërda. Edhe sua pre me laikeve, bojnë shefatë, me ndërmetsu në qiej qka jonë, nuk kanë dobi pri shefatit të tyre, kur gjo vetëm se, pasi që Allah të jep leje, për ata, o jërda. Me këndon, për këndon Allah edhe me këndon është i knoqë. Jo këndon tash, Allah po simpatizon, po e don këto, këtos po e don. Jo, me njërda me këndon është i knoqë në Allah. Qysh është i knoqë në Allah me dikon, kur e meriton knasinë Allah subhanahu wa ta'ala. Me vepra edhe me po. Inshallah jenë për atyre cilët. E meritojmë knasinë Allahut, e lusëm Allah në fuqiplot që mena vazhdimisht, mena pasuru, mena dhonë, mena mundësu, me i folë fjallët me cilat është i knaqënaj, me i punu vepra me cilat është i knaqënaj,
Edhe e lusim Allah që me këto fjalë edhe me këto vepra, përmes rahmetit të ti, me na bo banor të xhenetit Firdausil Ala. Wallahu ta'ala alim, sallallahu ala nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa akhiru da'wana in alhamdulillahi rabbil alamin.